Shko ti. Shko vazhdo me Kingjin dhe me Kingjen, po je personi i tretë. Se të dyja me lojtare të fortë se kaq. Po ike, rrëshqite, rrëshqite. Unë e përqafoj kur të më duhet mua, por nuk ka lidhje me lojën fare. Je ti ajo e luhatshme, okej? E përqafoj kur të dua unë, jo kur të dojë ai. Dakord? Është çështja ime personale me të dhe nuk ka lidhje me ty fare as me lojën. Ti je aleacja e fshehtë e tij dhe ke bërë çdo gjë në favor të atij dhe në favor të asaj. Kështu që mbaj pozicionin tënd se je më mirë vetëm se ç'ke qenë. Të kam ditë super lojtare dhe je shumë, je ti në aleancë me të. Absolutisht jo. Absolutisht jo, s'jam fare e luhatshme, okay? Po, po, hajt. Mbrame kape për qafe, rrishin e për cepa. Sot më gjithë të nejtë në për qefa me në për cepa me ta. Edhe tash vjen, kishe pju kop në para tjerëve. Oj, Lorna, oj, Lorna. Ti merru me punët e tua me Mateo, mos u merr me punët e mia me Mirin. Ti je kart e lexuar. Ti merru me aleancat e tua dhe punët e tua. Mua më lër në gjën time. Kaq. Nuk du. Okej? Nuk du. Dakord, merru me mua atëherë. Faleminderit. S'du. Siç e ke zakon. S'du. Janë ba treshe, man. Selin, Miri dhe Brikena. Po, A se bra. Do zoti s'diskutohet, edhe ne absolutisht bëna po. treshe nesër. Angela man në atë çadrën. Brikena Po as vjen nuk është dakord me lojën e Mirit dhe Selinës, Le- më vjen shumë Fare! keq.